Tiron rrjeti ka zier rreth një lajmi që thuhej që Egli ka hequr nga follow motrën e Gjestit. Sa i vërtetë është ky lajm dhe a shikoni një ngërç në raportin e Eglit me familjen e Gjestit? Uh, tani motra e Gjestit, Blerina, me sa e di unë respekt të veçantë për të, sepse pa dashur u bë pjesë e këtyre thashethemeve të publikut, me sa e di unë ajo kohën e fundit ka hapur Instagramin, më shumë ka qenë aktive në TikTok, Instagram nuk ka patur, edhe Instagramin nuk e përdorën me fotografi personale diçka, por e përdorën thjesht me me story dhe me reelsa në mbështetje të Gjestit. Tani, edhe në qoftë se e ka hequr Egli nga Instagrami, besoj që ka bërë një veprim shumë të shpejtë, unë mendoj çdo motër për vllaun është pak xheloze, dhe në këtë rast Blerina duket që është pak xheloze, e sheh pak me egoizëm Gjestin, pa marrë parasysh sa kundër mund të jenë familjarët, historitë e dashurive të Big Brotherit kanë dëshmuar që në qoftë se Gjesti e do përzemërsisht dhe i qëndron besnik asaj fjalës që tha në intervistën që kishte me Ronaldo Sharkën menjëherë pas përfundimit të Big Brotherit që Ronaldoja e pyetën nëse je i dashuruar dhe Gjesti tha jam i dashuruar dhe i qëndron asaj fjale unë mendoj që nuk ka gjë në botë që Gjestin mund ta ndalojë dhe familja avash avash mund ta mund ta duartroket këtë dashurinë edhe pse Egli u soll shumë mirë me familjen e tij por situata të këtilla edhe mund të ndodhin, nuk ka një fakt që Blerina e ka ndjekur Eglin në Instagram dhe nuk ka një fakt që Egli e ka ndjekur Blerinën në Instagram. Thashethemet janë që Blerina e ka hequr Eglin në momentin kur Egli ka hyrë për herë të dytë në Big Brother, atëherë Blerina nuk ka patur Instagram, Blerina e ka hapur Instagramin duke qenë Egli për herë të dytë në shtëpinë e Big Brotherit. Domethënë kjo mund të rezulton një lajm i rremë, por gjithsesi nuk ka një fakt të bazuar për këtë që po flitet. Ndoshta tani nga që po bëjnë këtë kërkimin dhe po e shohin që nuk e ka Egli në Instagram, po hamendësojnë në këtë formë. Gjesti dje e ka bërë follow Blerina në Instagram motrën e tij, që kjo nënkupton që Blerina nuk ka përdorur Instagram më herët. Tiron ka pas një reagim shumë të fortë të Laertit në një intervistë për Top Channel duke e artikuluar që fitoi Big Brotheri një analfabet funksional dhe po themi epitete të tjera shumë të rënda ndaj Gjestit. Si e i konsideroni këtë reagim? Kjo është e turpshme, për mendimin tim, është e turpshme nga një personazh si Laerti me atë linjë të jetës, me atë sukses që na tregoi. Uh, unë nuk e pash Laertin duke folur, unë e pash njeriun tjetër, atë njeriun që ne ndonjëherë e kemi në veten tonë, që është ai xhelozi, egoisti, ai që urren dhe këtë njeri pash unë. Uh, reagimin e Laertit unë e kam parë që në natën kur Ledion Liço uh, foli apo tha emrin e banorit i cili duhej të lërë shtëpinë dhe Laerti nuk e priti fare mirë këtë gjë, nuk e duartrokiti fare Gjestin. Ë, uh, ok, Laerti thotë që ka fituar uh, analfabeti, ka fituar i pashkolluari, uh, ka fituar një njeri i cili nuk ka dhënë asnjë lojë aty brenda. Unë mendoj që Big Brother është një reality show dhe nuk ka nevojë vetëm për Shakespeare, nuk ka nevojë vetëm për uh, fjalë madhore, po ka nevojë për strategji. Dhe Gjesti kishte strategjinë më të bukur aty brenda, po që të kesh dëgjuar intervistën e Gjestit dhe atë që unë e kam folur gjithmonë që Gjesti është krejtësisht tjetër gjë në realitet. Gjesti tha shumë bukur që unë hyra në Big Brother e studiova lojën, e pashë se ato janë personazhe që me dy fjalë acarohen dhe nuk mund ta durojnë uh, lojën, edhe qëllimi im ishte t'i nxjerr ato me zarf të zi, domethënë Gjesti ka patur një strategji që në ditën e parë kur ka hyrë. E kundërta, Laerti nuk ka patur fare strategji, Laerti kishte hyrë me një qëllim që dua të shpëtoj banesën time, në rregull, ok, po edhe Gjesti kishte hyrë me qëllimin që dua të ndërtoj shtëpinë time. Domethënë, secili nga ato banorët kanë patur qëllimet e tyre dhe tani uh, nuk duhet duartrokitur një personazh se duhet shka të shpëton banesën. Laerti në qoftë se do të ishte sjellur më bukur dhe do të kishte pranuar fitoren e Gjestit, një djalë 24 vjeç, i cili dëshiron që të ndërtojë jetën e tij, i cili dëshiron që të ndërtojë karrierën e tij dhe ne duhet të kontribuojmë në këto personazhe, në rininë tonë, sepse ajo është që ne na mungon më së shumti. Ajo është që ne çdo ditë po na ikën, Uh, mendoj që Laerti thjesht tregoi mllefin e tij, urrejtjen e tij dhe inatin e tij që ka ndaj një djalit 24 vjeç. Se në qoftë se Gjesti është i pashkolluar dhe analfabet, Po të paktën Gjesti këtë mllef, këtë urrejtje dhe atë gjuhë degraduese nuk e ka përdorë në Big Brother, por qoftë edhe jashtë saj, ashtu siç e përdorin këto me shkollë që në fakt tregojnë shkollën, por në realitet fjalët që përdorin janë shumë të ulëta. Ë nuk e prisja nga Laerti këtë qëndrim, jam befasuar, ë thjesht tregoi edhe një herë që nuk mund të jetë ë bashkë le të themi bashkëpunëtor në një reality show, sepse ishte pak edhe uh, jo koherent me fjalët që thonte, herë thonte që uh, falenderoj produksionin, herë thonte që uh, unë lashë uh, shumë gjëra jashtë dhe herë thonte që Big Brother i ndihmoi, herë thonte që nuk futem në Big Brother kurrë. Mendoj që ishte aq shumë i revoltuar sa që nuk e mendonte uh, mirë se çfarë është duke thënë, sepse nuk ka gjë të keqe se e fitoi Gjesti, uh, Top Channel ndihmoi një djalin që të ketë ngritje në ëndrrën e tij dhe ndihmoi një familje që të ketë një jetë më të bukur dhe kjo nuk është asgjë e keqe. Tiron në informacionet që ke, duke qenë se je marrë shumë, po themi, me lëvizjet, me dinamikat e Big Brotherit, por edhe pas mbylljes së Big Brotherit. A ka pasur një vizitë të Gjestit dhe Eglit në familjen e Gjestit në Pejë? Gjesti ka shkuar në Pavlan, ka shkuar i vetëm dhe është më se normale që të shkojë i vetëm. Ai ka vizituar familjen e tij për një afat kohor shumë të shkurtër, domethënë thjesht ka shkuar në shtëpinë e tij për të vizituar pas 7 muajsh. Unë mendoj që nuk është e rrugës edhe nuk është akoma koha që Egli do të shkonte me Gjestin në Pavlan, ka patur shumë reagime për këtë faktin përse Egli nuk shkoi, nuk e do familja, janë kundër Eglit. Unë nuk e mendoj kështu. Unë mendoj që Gjesti e kishte të nevojshme një herë të shkon të takon familjarët e tij dhe nga të gjithë fotografitë të cilat janë bërë virale nëpër rrjetet sociale, Gjesti ka takuar familjen më të ngushtë që nënkupton prindërit, xhaxhallarët, dajallarët, hallat, çfarë ka familje në Pavlan të cilët kanë shkuar ta ta përqafojnë dhe ta ta presin në shtëpinë e tij dhe Gjesti dhe Egli akoma nuk kanë zyrtarizuar çdo gjë, unë mendoj që atyre u duhet akoma kohë për ta njohur njëri-tjetrin, për t'i dhënë hapësirë njëri-tjetrit dhe më pas për të vendosur për momente kaq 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 të mrekullueshme, por edhe momente që nuk ndryshohen shumë në jetë, ë. Dhe mendoj që Gjesti ka bërë shumë bukur sepse për afat kohor shumë të shkurtër, duke e ditur dhe angazhimet që ka në Shqipëri, sepse Gjesti udhëtoi natën e së hënës dhe u kthye ditën e së martës, ku automatikisht të mërkurën kishte xhirimin në Portokalli dhe vazhdojnë angazhimet e tjera që sonte e ka dhe koncertin apo mbrëmjen në në Tiranë, domethënë nuk ka patur kohë që edhe të çmallet siç duhet me familjen e tij dhe mendoj që ka qenë një vizitë shumë e shkurtë e thjeshtë, thjesht për të hequr atë mallin dhe për të vizituar shtëpinë, po qoftë edhe për të marrë ndonjë diçka sepse ju e dini shumë bukur që deri në ditën kur Gjesti ka ikur në Pavlan nuk e kishte as telefonin me vete që të sheh se çfarë bëhet për të. Domethënë Gjesti akoma po akoma po përballet me realitetin që nuk e ka pas imagjinuar se çfarë po ndodhën jashtë. Ndërsa sa për Eglin, nuk më duket gjë e madhe që nuk ka qenë në vizitë te familja e Gjestit, sepse mendoj që është akoma shumë herët për t'i bërë këto gjëra.